Përshëndetje miqtë të Star Plus, mirë se erdhët në Star Trend. Jemi tashmë në sezonin e ri të këtij programi, i cili do të vijë për kënaqësinë tuaj në çdo fundjavë. Ndo që ngështu edhe disa prej veshjeve nga Carolina Herrera, ndërkohë që jemi në studio me të ftuarin Ardin. Ardin, të përshëndetje dhe mirë se erdhët. Është një kënaqësi që të kemi sot këtu, së bashku do të diskutojmë në lidhje me tendencat veshjet më të mira. Në fakt, për zgjedhja është e tillë, sepse më mirë se ti nuk mund të na fliste dikush tjetër, sepse jeni gjithnjë në kontakt me veshjet më të kërkuara, me trendet e momentit dhe me gjithçka tjetër. Për ata që nuk të njohin, mund të na bësh një prezantim sa do të shkurtër? Atëherë, jam Arlinde, të Felice, jam 18 vjeç dhe kam 3 vite Thuaj se 3 vite që jam në fushën, në brendi të fushës të modës, në profesionin në roba qepsit. Pa. Atëherë, gjdo ditë jemi në kontakt me modën. Pa. Dhe shohim ato që ka nga pëlqen tek ajo, nga trendet, nga tendencat të fundit. Pa. Edhe jemi në gjendje të bëjmë dallime me çka është një rogë ose një veshje e mirë ose jo. Ose jo. Në fakt edhe në vërsi të rastit, sepse dallon jeta e përditshme dhe me një event të rast të veçantë, një darkë, një party, ose edhe një darkë monotone. Po, siç në fakt kanë qenë të shumë apo gjatë këtij sezoni. Ndërkohë që çfarë komenti kishe pam pak më parë edhe sfilata nga Carolina Herrera, thuhet që kontrasti i ngjyrave në veshje është ajo çfarë ka dëmtuar. Atëherë shohim kemi një tendencë të këtij sezoni të kontrastit shumë të madh të ngjyrave në veshje, kryesisht shohim dhe përgjatë javës së modës se cila sa po ka filluar në New York, e cila është fillimi, presim të shohim dhe javët të tjera në Paris, Milano, Tokyo e tjerë, por kemi tendenca që të shohim një kontrast ku dominon kryesisht të bardha me të zezën, pra një kontrast tonalitet është ngjyrat, një ngjyrë e hapur, një ngjyrë të errë. Po, në fakt, po në qoftë se ne arrim që të guxojmë dhe të bëjmë një kontrast të madh që jemi mësuar që të mos të shohim, por shembull dy ngjyra të ndezura së bashku. A do të ishte gabim nëse do t'i kombinonim në mënyrë të tillë? Atëherë nuk mendoj se do të ishte një gabim, pasi një kombinim i mirë midis dy ngjyrave dhe mënyra se si ato rrinë tek ne, duke shikuar edhe veten, duke bazuar në format tona, të linjave, të ngjyrave, atëherë mendoj se do të bëhen një kombinim. Po do të thënë ka rëndësi gjithmonë edhe me peshën trupore, no, aty me masat, no, sepse nuk mund të një fusa një ngjyrë që të nxjerr në pa ndoshta defektet, kilet. Atëherë nuk është të përshtatshme. Nuk shkon mirë. Nuk shkon sepse të nxjerrë. Prandaj ndoshta jemi mësuar që edhe kur shohim modelet të cilat kanë forma pothuajse perfekte, ata gjithsesi do të duken bukur. Tentojmë t'i bëjmë çdo gjë si ato. Po, por gjithsesi do të duken mirë, domethënë kontrastet aty shkojnë. Ndërkohë që për të gjithë ju që nuk jeni njohur me disa prej veshjeve të cilat janë stiluar nga Vet Ardindi, unë ftoj që të ndiqni këtë blog me këto foto të përzgjedhura për ju.
Elja ku pam disa prej fustaneve që ti kishe stiluar, kryesisht ishin fustane. Sa e vështirë është për ty dhe sa kohë të duhet për të qepur një fustan, po themi veror, me që deri tani ke punuar me ato të verës? Atëherë, duke qenë se lëm pas dhe sezonin e verës, një fustan, nëse nuk merremi nga asgjë tjetër, për ta stiluar, ta prerë, qepur, bërë prove, çdo gjë të nevojshme që do një veshje verore, mund të shkoj tek 2, maksimumi 3 ditë. 2 deri në 3 ditë duhen, domethënë. Po sa i përket modelit, sepse zakonisht kur shkojmë për të qepur diçka, e kemi një imazh në mendje, por ka edhe ato të cilët nuk kanë diçka në mendje, ndoshta ta lënë në dorë ty. Sa i gatshëm është Indi për të thjellë ato inovacione? Normalisht ka shumë persona që vijnë të pavendosur ose kanë në mendje diçka, por nuk dinë se si ta nxjerrin idenë tyre në pa. Nuk dinë se çfarë lloj cope, çfarë lloj modeli i shkon, çfarë lloj ngjyre do t'i përshtatej mbas modelit dhe në lëkurën e trupit të fytyrës, sepse kur një person bën diçka me porosi, do që ta nxjerr sa më mirë, normalisht. Të mbuloj defektet. Por gjithmonë jam në dispozicion që t'i ndihmoj, duke i dhënë këshilla mbas duke bazuar që thashtu edhe në bazë të tendencave të fundit. Të tendencave, është shumë e vërtet. Pak më vonë ne do t'i komentojmë edhe tendencat më të mira të sezonit që ne e lam pas. Ndërkohë, cilat, domethënë, ti më thënë që ke plot 3 vite që merresh me këtë punë. Edhe fillimisht ke qenë thjesht një 15 vjeçar. 15 vjeçarët e sotëm, por edhe 18 vjeçarët nuk është se janë shumë, është vërtet. Nuk është edhe se janë shumë të apasionuar pas kësaj pune. Ti si e zbulove, kishe dikë aferteje që të zbuloj këtë talent? Atëherë, filloj profesioni në familjen time si një lloj tradite prej 4 brezash. Aha. Duke filluar nga unë, mamaja, gjysha dhe gjysha nga nënës time. Oh, me të vërtet mirë. Dhe atëherë, që do thotë që unë jam rritur duke shikuar, tesha duke u qepur në shtëpi, kudo. Herë pas herë, kuptoj. Ndërkohë që unë e di se ti ke edhe një motor, edhe nga ju të dy ishe pikurisht ti ai që e kapi këtë. Atëherë, kësi profesion, duke u parë nga një këndvështrim e kemi marrë të dy, por pasioni me i malë ishte tek unë. Motra i me ndo që një rrugë të ndryshme, ajo studion për matematikë, ndërsa unë duke pasur një pasion në vete, atëherë zhvillova me te, për të thashë pse jo. Pse jo, pse të mos ndjekim pasionin tonë, fakt kjo është diçka shumë e vërtetë se mund të ecësh edhe më tepër. Kur njëri u shë që ka dhe pak talent, pse jo. Prirje, është e vërtetë. Ndërkohë sa i në kontakt dhe sa i ndjek VIP-at në, për shembull, në mbrëmjet gala dhe në këto eventet shumë të rëndësishme ku secili prej tyre mundohet që kryesisht femrat, për të patur një paraqitje sa më të veçantë. Sa i në kontakt dhe cilën prej figurave vërson ndoshta si figurën që vishet më mirë dhe që ty të tërheq mënyrën si ti? Duke parë, sepse kemi një shumë vëshmëri VIP-ash, shumë vëshmëri stilesh, veshëri, të ngjyrash, të përdorura, mund të vlerësojmë shumë Celine Dion. Po. Mund të vlerësojmë një ndër fustanet me të spikatura të saj, ishte i i çmimeve awards, pa të kohësh, një fustan jeshil i Michael Rousseau, por gjithashtu një ndër modelet më të mija me në zësët për sot është edhe Gigi Hadid. E vërtej, Gigi. Gjithmonë tregon risi Gigi. Risi në qëndër të vëmendjes për stilin e saj, veshjen, mënyrën e saj. Është shumë e vërtetë. Në fakt, duke qenë se jemi tek Gigi Hadid, unë do të kisha dëshirë që të ndaja me ju një material më të vërtet interesant. Është më i përfolur i momentit, fakti që Gigi ka dalë me një sfilat, vetëm me një këpucë. Ndërko që jemi në studio, Arlind, si të dukë, me ndonë që me të vërtetë Gigi ka harruar që të vesh njërën këpucë, apo ka ndodhur një problem i momentit, apo ndoshtë ta ishte dëshira saj për të rëndësye dhe për të patur? Mund të shojmë nga pi pamë një të ndryshme, por mund të vlerësoj me lesin një të kesh dëshira saj, për të dreguar profesionalizmin e saj, se qëfar dhe modelet të është, ajo aqë afsa të dalë një pasarel, aqë të përfolër, aqë të pritur, si që ishte
Si që ishte një ndër pasarelat fillues hapse të javës së modës. E vërtet. Të sezonit të ri. Pse jo, mund të mendoj që ishte edhe thjesht një kapriqe e saj. Po, e vërtet. Ndërkohë Arin, tek sa ishe këto, të shkon ndonjëherë mendje që pse jo edhe ti të jesh ai që stilosh veshje të kaq të rëndësishme dhe kaq të komplikuara ajo pasherë. Normalisht, pse jo. Çdo person kur hyn fillon dhe fokusohet tek një punë ose një pasion, mendon gjithmonë majat, pse jo. Mm-hmm. Por njeriu duhet të përshtatet dhe rrethana. E vërtet, dhe jeni ndoshta edhe shumë herët. Normalisht, në krasa dhe moshës si një të rejtë. Po pse jo mund të kesh edhe kontakte me njerëz të tjerë në të ardhmen edhe të arrish diçka të duke u nisur në fakt edhe nga mosha shumë e re edhe këtyre modeleve, ato e kanë zgjedhur. Normalisht. Dhe që në moshë të re kanë rritur që të ecin përpara nga. Por duhet të shikuar edhe faktet dhe rrethana. Gjithashtu ne jetojmë, jemi një vend që po. Nuk jemi edhe aq i njohur sot për sot. Deri para pak vitesh nëse përmendesh Shqipëria, çdo kush thonte kush. E vërtet, nuk kemi asë edhe një shkollë mode të pakta. Kemi shumë të pakta, janë 2-3. Nuk janë shkolla standarde, për të dhe kursesh. Po, në fakt, ekziston. Me gjitha të, nëse ke pasione, arrin edhe vetë, ashtu si që ja ka dalë edhe Arlindi. Ndërkohë, do t'jemi tek pjesa jonë shumë pritur për të komentuar disa prej veshjeve më të mira të verës që lam pas për të kaluar më vonë edhe tek sezonit që do të vi shumë shpejt. Arlind, veshjet më të mira që janë konsideruar se verë? Atëherë, shohim një tendencë të fustaneve të gjatë, kresisht të lirëshëm, jo që nuk tregojnë shumë format e trupit. Po. Kjo mund të shikohet edhe një faktor shumë pozitiv të vajzat, po, sepse çdo kush mund të kejtë një trup modele në të fundit. Por shohim një shumë vëshmëri në gjyrash, nuancash, sidomos shohim dhe këtë sezon ka qenë shumë në mod edhe pjesa florale tek rrobat, se sidomos në sezonin e verës, e cila është i shkon për shtat edhe sezoni që lam pas, sepse sezoni i verës ka ngjyra shumë. Ndërkohë kemi patur ndoshta një rikthim, për shembull supet e hapura, modeli i bluzave të cila është kthim pas. Them pas, një shohim çdo ditë që moda përsëritet. Shohim një këthim pas të fustaneve të gjatë. Po. Shohim një tendinës të rrugave, gjithashtu. Po, e vërtet. Ose dhe një diçka që ishte lënë thuajse në harrejs, të cilën e riktheu përsëri në mod Dolce & Gabbana, ishin lulet, qëndisma të luleve. E vërtet, të kanë qënë shumë në tek femrat, por tek meshkojt. Kemi parë, në fakt unë tek meshkujt nuk kam parë, por tek femrat, tek bluzat, bluzat, fustanet, majat, pantallonat, gjithashtu. Kemi një lloj shumë lloj-shmëri, gjithashtu shohim një tendencë të madhe të jumpsuit. Po, këto kanë qenë në mas. Kulmi, do më thënë i këtej vere, të shkurtrat, gjata, jumpsuitet nuk mungonin. Nuk mungonin. Ishte një tendencë cila hyri që në fillim të sezonit vjeshtë dimër i viteve 2016-2017. Por gjithashtu shohim që sepse këto është një James Smith është një ndërthurje. Po. Ndërthurje e diçka më të për serioze dhe moderne. Ato mund t'i përdojnë shumë mirë, ndoshta edhe një është shumë e vërtetë. Në një pasdite, por në një event. E di. Kjo është gjëja më e mirë, në fakt se ne kemi parë jam sku që janë shumë serioze dhe në to mund të shkosh në një prej evente dhe më të rëndësishme, por mund të shkosh gjithashtu edhe një ditë në plazh me një jam sku të shkurtër. Të shkurtër të lirshëm, të cili përshtatet shumë mirë me vendin. Është vërtet, por ndoshta e keqja e jam sku-teve mund të ketë qenë fakti që nuk mund vishesh shumë shpesh vetëm një herë, duke qenë se janë uniform, një plot, si pjesa e pantallonave ashtu dhe pjesa sipër. Nuk kemi më sfort të kombinojmë. Nuk mund t'i kombinosh edhe aq shumë, kështu që duhen të paktën 2-3 jam sku-te për këtë verë. Ishin dashur që t'ishin. Ndërkohë ti me jumpsuitet, më besa kam parë në disa nga filmet e tua, ke punuar. Sigurisht, më tepër me jumpsuitet me anën e pjesës të tek serioze ndoshta. Formale, po. Të cilat janë përdorur për evente si dasmat, ndoshta koktejle të ndryshme, promovime, po. Dhe evente
nga më të ndryshmet, mund të themi. Kuptoj. Po tjetër, çfarë është kërkuar më shumë gjatë verës nga femrat kryesisht që kanë ardhur? Atëherë shohim një tendencë të fustaneve të gjatë, të fryrë. Të cilat mund të janë ende fustanet e fryra në modë se nuk i kam parë shumë shpesh. Atëherë pra përdoren më tepër në për nga maturantët i kemi parë shumë, sidomos kur janë sa më tepër të hapura pjesa dekoltes, ose është vjen pjesa fryrpos, dhe pjesa fryrë poshtë, ose mund gjithashtu kemi pasur dhe një tendencë kohët e fundit që të jetë pak e qarë dhe pjesa fryrë poshtë, duke lejuar dhe daljen pak të këmbës për jashta, e cila bën shumë sensuale. E vërtet. Po, duke qenë se tash mund të flasim me njëri që di shumë mirë edhe për kombinimin e copave, në qoftë se kemi vendosur që në një fustan të bëjmë së bashku kombinimin e dy copave, cilat janë copat që shkojnë më shumë me njëri tjetrin, që nuk stonojnë? Atëherë ne nuk mund të kombinojmë çdo lloj cope, edhe pse ne na pëlqen ndoshta. Nuk mund të kombinojmë ndoshta një copë shumë të ngrirë, e cila rrej e ngrirë është mund të përdoret për një kostum ose diçka shumë serioze. Me diçka shumë të djervur, sepse atëherë do të dilte një kontrast dhe atëherë nuk do dukej shumë mirë sepse diçka e ngrirë ndoshta lart ose poshtë me një copë të djervur. Po çfarë kombinon më shumë? Atëherë duhet të kombinojmë shumë. Duhet të shohim shumë dhe anën elasticitetit të copës, sepse dy copa kur kombinojnë me anën elasticitetit është një mrekulli mund të bëjmë me ta. Po, po. Nuk ka rëndësi çfarë është materiali. Mund të jetë çfarë dohet materiali kur kombinohet nga ana elastike, atëherë ato qëndrojnë tek njëra tjetra në mënyrë perfekte. Po ngjyrat, domethënë fustanet dy ngjyrshe për shembull, cilat janë ngjyrat që shkojnë më shumë? Atëherë shohim tek pjesa kontrastit më tepër, siç janë e bardha me të zezën. Po. Po kemi edhe çdo lloj lloj kontrasti, shohim vishnjën e hapur ndoshta me të zezë. Po. Po nuk të themi si një ngjyrë tip universale është e zeza, sot. E zeza, e vërtet. Në fakt, çdo rrobë e tillë na pëlqen, megjithse duhet ka diçka të zezë. Ku ka diçka. Tjetër, besoj se i kemi përmendur të gjitha që mund të kenë qenë ato më të bukurat. Po, në fakt, desha që të ndalesha edhe tek diçka tjetër, tek copat e printuara. Pak më parë, po shihnim disa foto fantastike në fakt Marlindit. Sa po ecin veshjet me këto printime, domethënë. Mund të shohim në për pasarelat ndërkombëtare në për botë që këtë vit ishte këdo sezone që lan pas një risi ishte edhe copat e printuara që solli si tendencë stilisti Rami Kade, por gjithashtu në Shqipëri nuk shohim ende një tendencë të tillë. Në Shqipëri nuk ka patur. Nuk ka patur. Në Shqipëri ka një mungesë të copave. Do të thotë edhe pjesa, po pra edhe kjo pjesa e printimit është një vështirësi. Është një vështirësi edhe ka një kosto shumë të lartë. Ka kosto të lartë. Normalisht, por shohim një tendencë në Shkodër kave diçka, sa po është hapur edhe një dyqan i cili lej bën të mundur pikturimin e copave ose rrobave të ndryshme me dizajnin që ti bën. Po, e kuptoj, kështu që mund ta bësh një gjë të tillë. Mund të arrijë diçka. Do të për e për afërt, por nuk mund të themi se është printimi ashtu siç është në për ato fotot e bukura që ne shohim. Mirë, do të shkojmë në këtë moment e miq të dashur tek një tjetër material, por para se të kthehemi sërish për të folur për vjeshtën, do të jemi tek koleksioni i fundit që vjen nga Tom Ford. Edhe jemi më njëherë më pas me Star Trek. Ky ishte koleksioni veshjeve nga Tom Ford, edhe këto ishin disa prej tendencave. Ajo çfarë ka rënë në sy përgjatë kësaj sfilate në javën njërkeze, ka qenë edhe ngjyra rozë, ku duket se ka mbretëruar në mbrëmje. E ka veshur ylli Kim Kardashian, e cila ishte shfaqur edhe me flokët e saj ngjyrë pletin, ndryshe në fakt nga sa i mësuar që ta shohin gjithnjë si brune Kim Kardashian. Që mendim ke për këtë Arlind? Atëherë shohim dhe një tendencë, sigurisht Alina, shohim një tendencë dhe këto sezone të fundit kemi parë një tendencë të madhe të ngjyrës së platinit. Gjithashtu në përcopa nga më të ndryshmet, platini këtë sezon ishte në masë në modë, sepse ka dhe një, po ka një veçori, sepse nuk mund të avesh kushdo.
Pse nuk mund të vesh kushdo? Sepse platini gjithmonë ka tendencën që të nxjerrë në fat çdo linjë të trupit dhe të fëksoj atë. Kështu që mos bëni gabime të këtij lloji. Natyrisht mund të nisni palestrën edhe disa muaj më vonë mund ta përdorni. Por ose mund të përdorim disa lloj modelesh të tatilla që mund ta mbulojnë linja, të mos të nxjerrin e pashëm linjat tona. Po, e kuptoj. Po për ngjyrën rrosh që mendim ke se mua personalisht nuk më tërheqin edhe aq, por duket se kam mbretëruar. Atëherë mendoj se përshtati shumë me mbrëmjen, përshtati me koleksionin duke po, marrë parasysh që dhe ngjyrat e koleksionit ishin shumë të praafërta. Po. Por duke marrë parasysh sepse sfilata bëhen në një periudhë ndërmjet sezonesh, duke lënë pas një sezon plot ngjyrash, duke hyrë në një sezon me ngjyrat e zbejta, duke kaluar dhe me dimrin plot ngjyrat e errta, atëherë mendoj që roza është një ngjyrë e cila qëndron mes tyre në mënyrën më të përkohshme. Qëndron të mirë. Edhe ndërkohë që tashmë do të shkojmë tek komenti i veshjeve më të mira që do të na vinë për sezonin e vjeshtës. Jemi në fakt në një gjysëm sezon ku nuk dimë ende se çfarë të veshim, për shembull unë jam më të shkurtra ti, sepse ende nuk ka ndryruar prezi. Kështu që disa prej këshillave tona mund të ishin me vlerë. Çfarë mund të tërheq më shumë njerëzit në këtë? Atëherë shohim në bazë duke parë dhe tendencat e fundit të cilat si dhe resi që soli së fund me Coco Chanel. Po, në sfilatën që në pak mund të ilustrojmë edhe me këto pamje gjatë momentit që flasim Arlindin, po. Që lanë pas duke sjell soli shumë në tendencë këtë vit dhe kontrastës si që ishte ajo e bardha me dezezen ose grija mbyllet me dhe kafja me të bardhen ose me nuancët e grihit sa më të hapta. E kuptoj, ndërkohë që duket se edhe pjesa e xhixhave për shembull tek Chanel, nuk e di se sa do t'ish, ajo nuk mungonte. Nuk si tek xhaketat, palltot, ashtu edhe tek aksesorët e tjerë. Atëherë mund të jetë kjo një trend? Mund është një trend i cili ka hyrë, por dhe ka qenë të themi, sepse xhixhat mund të shohim, mund të themi që kanë qenë gjithmonë të pranishme. Ndo është tek një aksesor, tek një çantë, por edhe tek make-upi, edhe në fustan. Make-upi për shembull për gjatë kësaj vere ka qenë shumë i përhapur. Shumë i përhapur. Xhixhat mund të themi që shtojnë hijeshin, por dhe i rrisin më tepër bukurinë ndeshjes dhe personi që e mbar ato. Shumë e vërtet. Ndërkohë që pam edhe disa prej vajzave në këtë sfilat me kordele. A thua mund të përdorim kollaj një kordele për gjatë këtij sezoni apo do të dukemi sikur atëherë gjatë këtij sezoni mund të kemi një përdorim të kordeleve, por jo në masë. Jo në masë. Sepse nëse shohim nga një anë kordelet më tepër mund t'i përdorim gjatë sezonit të verës, në një kapje të lehtë flokësh ose një model sa do të thjesht. Po. Pra simbolizon diçka më të lehtë, më verore, më diçka të ngrohtë, ndërsa duke marrë parasysh që vjeshta paraprin diçka dimrin e ftohtë, mendojnë më tepër që të jenë sa më të limituara. Të limituara, ndërkohë që ngjyrat që dominonin me sa i pam ishin edhe ngjyrat e tokës, ngjyrat e errta. Normalisht shohim ngjyrat e errta pasi përshtatin dhe me kohën. Po. Por shohim edhe një dominancë sepse ato gjithashtu ka një veti shumë të mirë ngjyrat e errta të cilat eliminojnë dukjen e linjave. Po. Të nxjerrin sa më elegante gjithashtu. Është vërtet. Ndërkohë që tashmë ti do të përgatitesh teksa bisedonim për fustanet, për shembull, ti më tregoje që kur ishte një fustan më i gjatë dhe më i plotë, do të më shumë kohë. Imagjino se sa shumë kohë do të duan për shembull veshjet e këtij dimri, e kësaj veshte që ti do të përgatitesh. Atëherë varet nga lloji i modelit, nga copat, sepse një herë nuk hasim në profesionin tonë nuk hasim probleme vetëm dhe ndërlikime vetëm në modelet, po. Por në lojnë e copave, sepse ka disa lojnë e copa shëndryshme të cilat janë
të vështira ose të lehta të punohen me to. Është vërtet në fakt sepse për shembull klienti mund të kërkojë që me këtë copë të çetë një model të cilin është shumë i dorshëm të realizohet me atë lloj copë. Është vërtet, dhe ti në qoftë se ja thua një gjë të tillë, a je përballur me një ndoshta keqardhje nga një klient? Atëherë ka pasur shumë raste të ndryshme, ka pasur dhe klient të cilët janë mirë kuptuar më shpejt dhe e kanë kuptuar që nuk diçka që nuk bën, nuk bën, por ka edhe disa që janë kokfort, mund të themi. Po, dhe çfarë bën në raste të tilla? E vendos që tani se shçepin ashtu? Atëherë heq dorë. Në pak raste mund të them që heq dorë. Është vërtet, sepse tek e fundit ashtu e kërkon. Sepse ai është zanat profesioni ynë, mund të themi, por unë i them gjithmonë diçka që sido që të dalë, atëherë përgjithësia mbetet ajo. Është e vërtetë. Sepse ne kërkojmë diçka të arrim diçka ndoshta me materialet të cilat nuk përshtaten. Dhe në fund rezultati nuk del ai që prisni. Është shumë e vërtetë. Ndërkohë që sa kohë nga dita jote ja përkushton tërësisht domethënë veshjeve dhe punës që ti bën, edhe sa e vendos për shkollën, ndoshta pse ose pse tashmë ti do të nisësh edhe studimet? Po, sigurisht, në tetor filloj studimet në të ciklit të universitar, bachelor. Atëherë deri në tani të që kam qenë dhe gjimnazist, kam pasur një normalisht gjatë ditëve të pushimit kam pasur një përkushtim në punë rreth 7-8 orë gjatë ditëve të pushimit dhe pjesën tjetër ja kam lënë mësimeve ose me kursime të lirë gjithashtu. Por mendoj që tani me fillimin e shkollës duke qenë se vështirësoj gjithashtu. Është vërtet duhet që si bazë vetëm të dyja. Të jeni në një balancë. Kuptoj. Ndërkohë që uroj që dhe shikuesit të më dhe herë pas herë të se kanë qenë vëmendshëm edhe të kenë marrë disa prej këshillave. Diçka tjetër, cili do të ishte kombinimi më i mirë ndoshta që do t'ja sugjeroje ose një këshill pse jo për gjithë ata që kanë dëshirë që të vishen bukur, por nuk në fakt do të dilim edhe tek një temë që është pikërisht ajo e çepjes së rrobave, sepse shumë prej nesh përzgjedhin diçka të gatshme, normalisht. Edhe e blejmë se sa të shkojmë dhe kjo ndodh për disa arsye, ndoshta nuk ka një besim të plotë tek dikush, tek rroba çepsi, por edhe nuk na mungon një detë, domethënë edhe përzgjedhin diçka të gatshme. Si mendon ti se është më mirë? Atë gjitha normalisht që e gatshmja vetë dhe një alternativë mirë, por mendoj që e çepra është diçka më e mirë, sepse e personalizuar. Është diçka personalizuar, sepse di në diçka që ti e bën ashtu si do vetë, çdo njeri, çdo person tregon karakterin ndoshta vetveten, mundohet të jep një pjesë të tij, dhe gjithashtu ai duke qenë se e bën diçka ashtu duke u bazuar siç ai do dhe duke u bazuar dhe tek përmasat e tij, atje mendoj se edhe veshja që i të përgatis do t'jetë qëndoj edhe më mirë në trupin e ti. Në fakt shumë e vërtet, unë të falenderoj shumë Arlin që ishe sot me ne. Ne, natyrisht, ky ishte një mesazh shumë i mirë, në qoftë se doni që të keni rrobat tuaja të personalizuara dhe ashtu siç keni dëshirë, do të ishte shumë mirë që ti riktheheshim tashmë edhe trendit që të shkojmë ndonjëherë tek rroba çepsi dhe pse jo të përzgjedhim atë çfarë kemi dëshirë. Unë të falenderoj, të uroj shumë suksese në punën tënde sepse duket që me të vërtetë është diçka që ti e ke me pasion dhe kur gjërat janë me pasion, atëherë mund të shkosh shumë larg. Faleminderit Sabrina. Ndërkohë miqtë dashur, do shkojmë tek disa pamje që na vijnë nga sfilata e Chanel për të vazhduar më njëherë më pas me programin Star Trend. Miqtë dashur, jemi tashmë në fundin e programit Star Trend. Ju falenderoj të gjithëve që keni qëndruar me ne deri në këto momente dhe uroj që të kalojmë një javë sa më të këndshme. Së bashku ne do të shihemi dhe do të dëgjohemi në javën e ardhshme.